zgjidhet kjo krizë, zoti Basha, pa një dialog midis jush dhe zotit Rama? Patjetër që po. Sepse dialogu midis meje dhe zotit Rama provoi të ishte i dëmshëm për interesat e Shqipërisë në mënyrën si u keq përdor nga një njerëz që hiqet si kryetari i Partisë Socialiste, por është reduktuar në një bashkëpunëtor të krimit organizuar dhe të oligarkëve grabitqar që dëmtojnë interesat e shqiptarëve, dëmtojnë dhe interesat e socialistëve, dëmtojnë interesat e demokracisë. A ju kërkoj zëvendës ambasadorja amerikane të bëni hapa pas zoti Basha dhe të ulini në turizm me Ramën? Edhe një herë po ju përsëris se nuk komentoj asnjëherë as deklaratat, as bisedat që kam me partnerët tanë, përfshirë këtu dhe partnerin strategjik të Shqipërisë dhe Partisë Demokratike, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qoftë do të më pyesni për qëndrimin e Partisë Demokratike, duhet t'ja them qartë, nuk ka asnjë hap pas. Në luftën kundër krimit të organizuar, që ka zgjësuar zgjedhjet dhe institucionet demokratike, ka vetëm hapa përpara. Këtë kemi borx Shqipërisë, këtë kemi borx edhe ëndër së gjithë shqiptarëve që ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, me parlament dhe qeveri të shiruar nga krimi, me institucione që i shërbejnë qytetarëve dhe që japin llogari para qytetarëve dhe jo para anicës apo bajrave apo shullazve dhe ortakëve të tjerë të bandës aktuale që i thot vetes qeveri. Faleminderit, ditë mbarë.